Policia Elbasanit arrestoi në të gdhirë të ditës e njëjtë tre persona që dyshohet se sulmuan një grup të njësisë operacionale të policisë së shtetit në Elbasan, si dhe 5 bashkëpunëtorë. Ardian Çapja, Florenc Çapja, si dhe Bledar Muça u arrestuan nga policia e Elbasanit në flagrancë si të dyshuar për sulmin me armë ndaj policisë, mbrëmjen e së mërkurës. Të tre personat akuzohen për vrasje të mbetur në tentativë ndaj punonjësve të policisë, vrasje në rrethana cilësuese në bashkëpunim, si dhe mbajtje pa leje të armëve e municioneve luftarake. Gjithashtu janë arrestuar dhe shtetasit Ambri Sinakolli, Fiqeret Meçe, Kastriot Peqini, Sergio Hakilja dhe Jetmir Shehu, të akuzuar për veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Tashmë për këtë dosje, Prokuroria e Elbasanit ka shpallur moskompetencën dhe dosja tashmë pritet të kalojë për hetim në Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Gjatë kontrollit të kryer në banesat e të dyshuarve, si dhe në ambientet e brendshme të Hotel Universit në Elbasan, janë sekuestruar 4 automjete, 2 automatik, 4 pistoleta, fisheke kapsolla, celular, si dhe 5.000 euro. Ndërkaq, saktësohet se efektivët e njësisë operacionale që kanë qenë në rol vëzhgimi me mbulim, janë sulmuar në mënyrë të papritur nga pjesëtarë të familjes Çapja dhe të afërm të tyre. Në këtë moment, efektivët e policisë që ndodheshin në mjetet e vëzhgimit, kanë dalë nga mjetet dhe janë identifikuar se ishin efektiv policie, ndërsa kishin të veshur jelek dhe shenja identifikuese. Pavarësisht kësaj, efektivët janë gjendur sërish në breshëri plumbash, çka ka bërë që ata të reagojnë. Një grup i forcave të ndërhyrjes së shpejtë mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, duke shoqëruar dy persona e më pas duke kontrolluar hotelin. Kontrollet e policisë dhe kërkimet e saj kanë vijuar përgjatë gjithë natës për të gjetur dhe arrestuar persona të tjerë të dyshuar, si dhe të përfshirë në sulmin me armë ndaj policisë. Bledar Muça dhe Florenc Çapja u bën prej një atentati 3 ditë më parë në Elbasan, kur persona të panjohur qelluan ndaj tyre. Nga të shtonat mbeti i plagosur lehtë Muça dhe një kalimtare e rastit, ndërsa Çapja i shpëtoi atentatit.